disa njerëz konkret të dy akrave që kanë qenë të përdorur për korrupsion në kohë të ndryshme dhe që janë dënuar dhe që duhen falur. Ne nuk kemi asnjëri për korrupsion. Ja, tani nuk më e kaloi një minutë. Nuk më le, jo, pas më le. Së dyti, përfiton Gaz Bardhi që njihet si kryetar i grupit parlamentar nga majoranca dhe nëpërmjet Gaz Bardhi përfiton dhe gjithë foltorja që njihet si aktor në politikë. Dhe së treti dhe që është më e rëndësishmja, është kelur dhe syri që nëpërmjet kësaj marrëveshje për të kaluar kjo amnisti mund t'u jepet edhe vula. Por nuk e dini nëse pikën e tretë të marrëveshjes do ta realizoj Rama, sepse Rama njihet që ta hedh grepin, ti e kap dhe pastaj në fund nuk ta jep. Kjo është e gjithë historia që zotërin po mundohen ta fshehin. Dhe që unë e di konkretisht. Di dhe emisarët po mbarova po. Mirë, Grida. Shko. Jo, çan, flasë Gimi se po, se kam mundur t'ja jap fjalën asnjë moment. Po. Okej, domethënë janë 15 akuza për korrupsion që përfitojnë nga kjo. Dhe unë nuk bie dakord me idenë që janë zyrtar të ulët për shkak se pavarësisht se janë të ulët, ato kanë plotësuar edhe urdhat e shefeve dhe ato kanë vlenë. Po korrupsioni zyrtarët e ulët e bëjnë. Nëse ato firmosin, ato janë komisione. Ata firmosin. Dhe ata zbatojnë urdhat e shefeve. Ne nuk kanë kaq pafajshëm. Komisionet e policëve, e kapeleve të policëve, zyrtarët e ulët i bënin. Komisionet e këtyre ata son shitur ata. Po unë jam ose ja dy kam. Kam qenë ministër, s'ke gjetur. Ja zyrtar të ulët dhe nuk janë së gjithë deklarimit pasurive. Ke qenë ministër, di komisioni kush bota? Janë komisione të tenderave dhe janë zyrtar të ulët, zyrtar ulët. Unë dua të them ty që ke qenë informuar, se s'dua të them që gënjeve. Jo, jo. Kaq. Unë ta them dhe kush janë më. Kaq. Nuk ta them. Po ai ku dush, ta them e thuaj çfarë dush. Unë jam i prirur. Jam i prirur të besoj që ti ke qenë keq informuar. Nuk dua të them që gënjej. Po do gënjej unë, po gënjeva unë, bëj që gënjen dhe ti. E thash, jam i prirur të them që kanë keq informuar. Le t'ia lëm njerëzve ta besojnë. Vazhdash versionin tim, do të vazhdoj ta dëgjoj Magimin. Kam një pyetje shumë e para. Është shumë e rëndësishme amnistia për domethënë sepse është diçka shumë njerëzore. Çështja është jo korrupsioni më Magim. Pse ishte pazar në kohën kur domethënë donin BSA donte votat e PD-së Bashës, dhe pse nuk që ka pazar sot? Dhe e dyta, me qenë se keni shumë kontestime ndaj SPAK-ut, do të mështesin PS-ën që ose do ketë një iniciativë për të kontrolu punën e SPAK-ut? Po, ta thëmë. Ta shi, pse do të thënë u quajt pazar? Gjimë, shumë e thjeshtë. E ke arsyetimin tek Curri, sepse kryetari grupit parlamentar nuk është Enkelej Dalibeaj, është Gaz Bardhi, apo ja? Jo, është zyrtarisht. Jo, jo, po. Ti kjo është fjala jote, fjala ime. Si më tha për vulën. Është kjo. Fjala ime është kjo. Dhe një herë tjetër. Po patjetër, ajo është një ndikon gjykatë. Ishte pazar. Shumë e thjeshtë. Po ishte pazar se nuk ishte politike, ne kemi si dhe kur dialog parlamentar, se i bëjnë grupet parlamentare dialog. Edhe një herë, i bëjnë dialogjet, nuk i bëjnë deputetët grupet parlamentare me përfaqësuesit e tyre. Në rastin konkret, kryetari i grupit parlamentar me kryetarin e grupit parlamentar. Prandaj është pazar shumë e thjeshtë, ka përgjigjen brenda. Ndërsa ajo pjesa e Curit, sepse ato 7 deputetë kanë pazar. Gjithë Bardhi. Po, ishte pazar, mos s'kishte si ishte kryetari i grupit parlamentar, më donte të bënte pazar me një grup deputetësh. Një grup deputetësh që janë autonom bëjnë pazar se nuk kanë përfaqësi parlamentare sipas rregullave të parlamentit. Çfarë fiton nga ky pazar? Pazarin e di vetë ata. Dhe një tjetër, po kush do të dalë edhe këty? Okej. Më vjen mirë që ti bën analizë teksti të Taulant Ballës për të parashtruar argumentat. Ja të bëj spak. Jo, më jo shumë mirë. Po pse? Po mirë, unë korrigjova. Unë thash, e bën shumë mirë, se mbi bazën e kësajt, ngre edhe logikën tënde. Dhe pastaj e fut në konspiracion. Dhe mbi informacion. Dhe fut në konspiracion. Ja, atë të nëpreva unë. Po nuk duhet të nxjerrim në kolegu tuaj që ka negociuar. Jo, të ndërpreva, sepse kërkove atë të kohës, ke frikë ti tani apo kam frikë? Fare po. E para punës, ne të dy këtu edhe të publikut që kënaqet kur ne bëjmë debat. Ne të dy këtu na angazhon e vërteta, nuk na angazhon frika, më shumë apo më pak. Kur cënohet e vërteta, ne angazhohemi më shumë. Dhe duam të transmetojmë vërtetën, ndërsa atë pjesën që ti e zbukuron si film hollywoodian në një skutë etj etj. Jo, filmi është mbrapa jush. Sepse ju e keni tekaluar filmin. Ka gjë, cur. Debatet në studio ju jeni më shumë nga serioze, janë debate serioze politike, me përmbajtje politike. Dhe ne nuk e fusim në kalenda tilla që janë futur në zyrë. Faleminderit që na e vulën, po vulën ata kon ligjërisht. Na ata kon ligjërisht. Dhe autoriteti i opozitës faktike nuk na adhuroi njëri në Curr, por e fituam me aksion të fortë. Jo, disa mujor në parlament.
dhe mos e mendoni që kjo është kajo skuta aty ka hipodromi, se këto janë për t'ja hedhur publiku dhe aty, për t'i mbajtur aty është, aty. Në trullosjen e përhershme, duke bërë shërbime caktuara. Por edhe unë mendoj që ju takon mua. Po ne cur flasim seriozisht. Ne vim nga një ambient që e dim shumë mirë si realizohet. Marrveshjet e dim shumë mirë si bëhen në rrugë parlamentare dhe nuk janë këto rrugë, këto janë presupozuara, këto janë. Madje kjo amnisti që ju i shihni dhe i hidhni sepse vetëm në skuadrat e parlamentit. Si është puna nuk ka kaluar to janë deklarata për hir klikimeve, të lutem shumë, mos bëjmë për hir klikimeve. Sa bukur e the e gjete skuqën. Po lere më, është një marrëveshje politike që mos e bësh fjalën tjetër. Edhe se s'është kjo, po se është klikime. Ne kemi argumenta për të thënë që keni marrë porosi të merrni vetëm me amnistinë, sepse duke u marrë vetëm me amnistinë, ju mbyllni xhibrakën, keni mbyllë syt. Ne sot duhet flitej për xhibrakën. Do të marrë porosi që Zibraka mos do të mbardhim pasardhë. Keni marrë porosi që të merrin nga amnistia që pes doja mos përmendë. Theu bisedës tu se kë janë rradhët e qytetarëve. Leja do të pala të drojë Zibraka me presin socialiste. Ja, tash ju kanë të qytetarë. Ai deshë ti 10 minuta të Zibraka. Ai deshë për një orë pak më shumë. Ju kanë po përgjigjuni ju që të kaloj aty. Mbaroj që çështja. Organizat kriminal. Dëmshesës PS-n për ta votuar Zotri, nuk mbështet as kënde kam furnuar që në fillim dhe e surmoj pa pushim. PS-ja do ta kontrolloj spakun, dhe mbështes është një komision. Nuk dua ta kontrolloj, unë po them duhet reformuar. Kontrollon PS-ja. Jo, jo, do them unë duhet reformuar. Edhe PS-ja. Atëre, jo, jo, prit. Edhe ashtu organizat kriminal. Ne këto prallat gjom arrestimet të bashkisë. Jo, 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 do them unë. Shkrije. Ne po ne ato prallat, ne po prallat gjok. Dëgjoj, dëgjoj këtu. Shkrije. Dëgjoj spaku. Shkrije. Ja ta them të bashkia i ka bosh në mënyrë kriminale. Shkrije. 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 O të dashuruarit e Xhibrakës. O të dashuruarit e Xhibrakës. Të dashuruarit e Xhibrakës. Shkrijeni spaku. Dëgjoje. Ky është mesazhi që dhamë spaku sot, që ne do ju shkrim se ju jeni organizatë. Dëgjoje 5D. 15D. Dëgjoje atë. Shkrijeni dëgjoje 5D. Shkrijeni dëgjoje. Kush e ka bërë 5D? Kush e ka bërë 5D? 5D kush e ka bërë? Tani dëgjoni. 5D të dashur kush e ka bërë? Të dashur Xhibraki, kush e ka bërë? Të dashur Xhibraki, të nderuar, të nderuar pesdoist, ju jeni antispartis. Të dashur Xhibrakis, të nderuar pesdoist. Më dëgjoni spaku. E pranon që vot shohun në plot. Po me kjo, të dashur, shkruaj spaku. Gjoja, po ja individuar kur është tjetër në pozicion. Ju arrestoj pesdoist. Ju arrestoj pesdoist. Ja, kthehemi në logjik për të shohur. I dashur Xhibrakis, më dëgjoj. Po po Xhibrakis. Tash, shkrije. I dashur Xhibrakis, më dëgjoj. Sigur të thoshte parizien. Dëgjoj, dëgjoj. Shkrije tani. Ne grida. Vorentigan dhe çfarë gjallë. Ta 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 ta